Kryetari I komunës së Gosivajt, Nevzat Bejta, bashkë me të punësuarit në sektorin e urbanizmit, mbajtën konferencë për shtyp në lidhje me mosbatimin e dur dhe në kohë të ligjit për legalizimin e objekteve pa leje nga ish udhëheqësia e mëparshme e komunës. Kryetari Bejta tha se ligji nuk është zbatuar ashtu siç duhet nga kryetari në ikje dhe sektori urbanizmit. Nuk janë njoftuar në kombi 5000 parashtrues të kërkesave për mungesën e dokumentacioneve të nevojshme për legalizimin e objekteve të ndërtuara pa leje, me çka janë dëmtuar qytetarët e Gosivarit. Për interesat politike, udhëheqësia komunale në ikje nuk I ka njoftuar në kombi 5000 qytetarë në lidhje me mungesën e dokumentacioneve që duhet të legalizohen. Qytetarët është dashur të njoftohen më njëherë për ndryshimin e ligjit, ma mirë me thonë, kërkim dhe ndryshimin e ligjit për veprime me objekte dhe ndërtuara pa leje nga data 18.12.2012. Dhe këto dokumente për 5 muaj të cilët I kanë shkruar dhe I kanë shqyrtuar, kanë ngelur në përzyrë. Këto dokumente I keni këtu për para jush. Ligjet e këtila nuk sillen çdo ditë. Në një herë në 50 vjet apo në 100 vjet sillen ligje të këtila. Dhe kryetari në ikje dhe udhëheqësi I sektorit I kanë nënshkruar këto dokumente dhe I kanë lënur me një zyrë dhe nuk I kanë njoftuar qytetarët për mungesën e dokumentacioneve. Kryetari Bejta premtoi se brenda javës së ardhshme me shkrim do të njoftoj qytetar se çfarë dokumentacioni u mungon për t'i plotësuar me qëllim që t'i legalizojnë objektet e tyre. Na I njoftojmë qytetarët që prej ditën e hënë ata të vinë në qendrën informative, t'i paraqesin problemet, t'i kompletojnë dokumentacionet dhe na afat sa më të shkurt të bëjmë legalizimin e objekteve të tyre. Legalizimi I objekteve shkon në interesin e qytetarëve. Tjetër na që do ta bëjmë si komunë, ata që nuk e kanë bërë, ata të cilët kanë qenë para nesh, mendoj në konsultim me të punësorit në urbanizëm, me udhëheqësit e urbanizmit, na brenda javës me shkrim do t'i njoftojmë të gjithë këta 5000 qytetarë se çfarë dokumentacioni ju mungon atyre për të plotësuar dokumentacionin edhe për të bërë legalizimin e objekteve të tyre. Afati është duke hecur. Afati është I shkurt, ka ngelur deri në përfundim të ligjit për legalizim të objekteve të ndërtuara në periudha të ndryshme pa leje, parafërsisht edhe një vjet, do të thonë afati do jetë deri në qershor të vitit 2014. Gjithse I janë dorëzuar 8.621 kërkesa për legalizim, prej të cilave 2.260 janë legalizuar, 1.051 janë në procedurë për legalizim dhe 5.330 lënë duhet të plotësojnë me dokumenta shtesë.